Ambicie the? Po t'je ke seriozisht? Sigurisht, është një fuqi që e kanë admiralet dhe zyrtarët e tjerë të marinës. Një fuqi! E ndjej praninë e njerëzve që mua më kumbon në kokë, është vërtet e padurueshme. Ti je një nga qorrashtet e garpit, apo gabohem? Flit me të më mirë. Ej, dëgjoni, doktor! A mund ta zhvilloj një ditë unë këtë fuqi? Po ku i dihet? Sa i natë që po më vjen, ti e një hap për para me tani. Dua ta di me një herë se si ja dole. Unë nuk e di fare se si ka ndodhur. Megjithatë, për ndonjë arsye ndihem shumë më ndryshe nga më parë. Atëherë ndoshta, po të përkushtohem më shumë do të arrij të bëhem shumë më i fortë nga që jam tani. Ndoshta duke punuar më shumë mund të bëhem edhe luftarak edhe i fuqishëm. Të paktën sa ai. Na vjen shumë keq zotëri, e dim që ju kemi zgënjur me të vërtet shumë. Mos bëj kështu, qetëso. Është shëndoshe mirë. E dëgjove dhe ti, apo jo? Mikun, kapelja prej kashte ka bërë sërish një nga të tjerë. Sigurisht. As pati kohë të përtypte fatkeqësitë e luftës dhe shkoi rakëmbanës 16 herë. Si mendon ti, a është ndonjë lloj mesazhi? Ku ta dijon? Më thuaj, si ka përfunduar ajo puna e transferimit tim? Po ja, s'kam patur ende kohë që të flas me Sengokun për këtë punë. Ai je i sigurt për këtë zgjidhje? S'do të tallesh akur për një çështje me kaq rëndësi. Këtë e di shumë mirë. Sidoqoftë G5 nuk është as pak një vend ku shkohet për t'u argëtuar. Do me thënë atje poshtë ka telashe në çdo çast. Unë e di se çfarë arrin të fitosh duke hyrë në divizionin e 5. Projekti yt i vërtet është që të arrish botën e re, apo jo? Sa më shumë i afrohem kufirit, më mirë do t'jetë për mua, si thua. Lajmi i vëmës guximtare të Raberit përhapet pak e nga pak kudo, duke arritur shumë shpejt edhe në botën e re. Dhe du flasim për Raberi, ai nga tregtari i madh është për bukuri. Titulli thot 16 goditje për erën e re të Marinofortit. Apo jo? Ej, po çfarë është këmbana e oksit? Mund të ta shpjegoj unë. Këmbana e oksit është ajo